Qafoku duket se përplasja, ose ideja kryesore është që pse ka kaq pak munges transparence në gjithë të puzzle-in e historisë. Pra, zoti Luan Baçi thot Ameta t'ju tha përpara, prandaj u largua se ishte informuar etj. Me radhë. Rama thot kush ha dardha pas shpinës sime, shkon edhe voton pro heqjes imunitetit, nuk del në interpelancë për të folur dhe për ta sqaruar situatën. Spaku, njëra palë quan Skapi, njëra thot po na arreston vetëm Crown ton. Ma shpjego pak të gjithën si është. Do mundohem në mënyrë të përmbledhore, po e nis nga fundi. Ky është momenti më i mirë i Spakut që nga themelimi i tij. Mjafton si Dorela që ne ta bëjmë këtë analizë pa filluar Spaku. Gjithë ishin paprekshëm. Sot ne kemi një skuadrilje me eksponent dhe me zyrtar nga më të lartët në të qeverisë deri te zëvendës kryeministri. Dhe kjo besoj është fitoria e parë e madhe e Spakut. Atë në rastin kur Spakun e sulmojnë të dy akrat, pra edhe qeveria dhe opozita, do të thonë se ai po e bën punën mirë. Nëse ai vazhdon me këtë ritëm dhe pa parë atë që quhet ekuilibri i arrestimeve, sepse ajo do ishte çmenduri, unë besoj që Spaku është në rrugë të mbarë. Unë ndoshta nga ata optimistët e smur për këtë strukturë të antikorrupsionit, besoj edhe pse besimi ka një përqindje, ka ardhur duke ulur atë përqindjen e vet, unë besoj përsëri që kjo strukturë është pjesa e fundit e institucioneve shtetërore shqiptare që ne na bëjnë të kemi shpresë. Sepse në qoftë bie dhe kjo. Çfarë kuptimi kanë tani këto kontrollet që bëhen në këto momente, kur e para Ameta e ka ikur, e dyta është besoj çdo njeri me sens logjik momenti që të thrasin në Spak dhe ri 6 orë kur shkon shtëpi minimalisht edhe sikur kush ma ka thënë dikush në studio edhe plurat shkon i fshin që mos ta gjejnë shtëpinë rrëmuj. Jo më për çfarë bëhen këto kontrole, çfarë sensi kanë tani në këtë moment? Qafoku, pastaj Flavio, pastaj Flogerti. Sidorela, kjo lidhet me procedurat ligjore dhe kjo është një procedurë e drejtë ligjore. Ne nuk mund të mbështesim ato veprime që janë në kundërshtim me ligjin. Pra ti po më thua që ne po shkojmë po bëjmë kontrole, BKJ-ja bën kontrole për procedurë, nuk është se i bën se ka idenë që do gjetë diçka atje, se e di shumë mirë që edhe po të kishte do e neqë. Kati, jo, kati dhe në studion tuaj, avokatët tjere kanë sqaruar që Arben Ametaj, dhe i momenti që gjykata do vendos, a i është i lirë të shkoj edhe për turizm në hënë. Po në momentin që gjykata vendos, un kam një prirje, kam një... Un nuk po them këtë, Roland, un po them, për çfarë bëjnë këto kontrole, kur dihet shumë mirë që s'do gjendet asgjë? Qa sensi kanë kontrolet sot? Jo, prokuroria ka specializë oficialit polici gjysore, që ata kanë informacione, kanë dhe agjentët e tyre, BKJ-ja ka kryen veprime operative, jo vetëm prokuroria kryen veprime, që nuk e shikoj kështu. Në momentin ne, unë kam prirje që aji edhe mund të kthehet, si Dorela, është 50-50 kjo, sepse në gjithat e që aji ka shkruajtur, vërtet ka shpjeguar që kur tje drejtësia e lirë, por në rreshtat e tjerë, unë kam bërë një analizë për para dy ditës, në rreshtat e tjerë, si Dorela, aji lët kuptohet edhe që mund të kthehet.